Kryeministri Edi Rama ka kërkuar të falur për fjalorin e përdorur në seancën e kaluar plenare, duke treguar diferencën që ekziston me socialistëve dhe demokratëve. Kryeministri Rama u dorëzoi nga fjalori i përdorur në parlament, edhe pse ka theksuar se transkriptimet në media ishin hileqare. Ju keni shumë drejt kur thoni që kur dilni këtu në foltore nuk duhet të shqetësoni nga fjalët mbrapa. Dua t'i kërkoj ndjesë jo juve, se s'kam asnjë ndjesë për t'i kërkuar juve, po gjithë atyre që janë ndjerë të bezdisur nga transkriptimet e ekranit tuaj. Rama ka përsëritur akuzat se Partia Demokratike me sjelljen e saj po tregon se është një mbeturinë e komunizmit, moment ky që është shoqëruar me protestë nga opozita, e cila ka qëndruar në këmbë për gjatë gjithë fjalës së Ramës. Vetë kryeministri ka shfrytzuar mundësinë të theksoj edhe një herë se legalizime do të jenë falas. Dje kemi kaluar në qeveri projektin do të vinë në parlament dhe legalizimi do të bëhet falas. Por Partia Demokratike ka reaguar për çështjen e legalizimeve duke akuzuar se ka mashtruar qytetarët. 10 minuta pushim.